Shqipëria dhe Serbia barazuan 0-0 në Arenën Kombëtare të Tiranës për ndeshjen e grupit K kualifikues në Kupën e Botës 2026. Sfida 7 qershorit ishte më e mira për kuqezinjtë, që humbën edhe penallti në minutën e parë shtesë të pjesës së parë me Rey Manajn. Pas përballjes, foli për media trajneri serb Dragan Stojkovic. Ai u kap sërish me gazetarët serb, duke thënë se nëse nuk ju pëlqeu loja, më mirë të gjeni një tjetër trajner. Në vijim të fjalës, Stojkovic komplimentoi atmosferën në Arenën Kombëtare teksa do donte që një takim sportive të ishte edhe në Serbi. Nuk ju pëlqeu loja, gjeni një trajner tjetër. Atmosfera ishte fantastike, i përgëzoi tifozët shqiptar për këtë, do doja të kishim një atmosferë si kjo, deklaroi ai pas ndeshjes ndaj Shqipërisë. Stojkovic pranoi se ndeshja ishte tepër e vështirë, por theksoi se Serbia kishte kontrollin e lojës. Finalizimi duhet të përmirësohet. Kishim mundësi, një ose dy topa, mund të kishim përfunduar në rrjetën e Strakoshës. Ata panë se nuk mund të na përballonin, vijoi ai. Duke komentuar për ndeshjen e radhës, ai theksoi se pikët nga Tirana duhet të konkretizohen me një fitore ndaj Andorës në Leskovac. Ai e quajti rezultatin e ndeshjes Andorra-Angli 0-1 të habitshëm, por theksoi se ka ende një ndryshim të madh në nivel. Për penalltinë e shkaktuar ndaj Serbisë, Stojkovic e përshkroi si sikur dikush më goditi me varre, por vlerësoi pritjen e portierit Dorde Petrovic. Besimi që është për të është magjepsës. Ai e meritoi të ishte atje dhe meriton ta ndalte, tha ndër të tjera trajneri serb menjëherë pas ndeshjes Shqipëri-Serbi, e cila përfundoi 0-0 dhe u luajt në Arenën Kombëtare në Tiranë.